Operacioni me rrezikshmëri të lartë shoqërore i koduar Enigma u zhvillua sot brenda një restoranti në gjirin e Lalzit dhe u në pranga 7 shtetas, 3 prej tyre të kërkuar dhe me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Gjatë operacionit u sekuestruan 4 armë zjarri pistoleta, 3 prej tyre me fishek në fole gati për shitje, shumë aparash dhe sende që do t'i shërbejnë hetimit. Drejtori i Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës, drejtues Wilson Bala, në një konferencë për shtyp, tregoi detajet e operacionit policor të koduar Enigma. Ditën e djeshme, strukturat e Drejtorisë Vendore të Policisë Durrës kanë siguruar informacione në rrugë operative se disa shtetas në kërkim me rrezikshmëri të lartë shoqërore ishin në ambientet e një restoranti në gjirin e Lalzit, ku dyshohej se shumica prej tyre ishin dhe të armatosur. Bazuar në këto informacione, në analizën e riskut, lindi nevoja për përfshirjen në operacion të Drejtorisë Forcë Posaçme Operacionale. Në kuadër të operacionit, me masa të larta sigurie, shërbimet policore ndërhyjnë në mënyrë të befasishme në ambientet e restorantit ku ndodheshin personat. Nga verifikimet paraprake rezultoi se te tavolinë ishin ulur 7 shtetas, ndërmjet tyre 3 të kërkuar me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe konkretisht. Xhevdet Plaku, rreth 45 vjeç, banues në Durrës, i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga zyra qendrore kombëtare Interpol Romës, pasi gjykata e Breshës, Itali, ka lëshuar ndaj tij urdhër arrestin për kryen e veprës penale trafikimi narkotikëve.